Bun, stai... Haide, ia-mi de fatură de cafele zăuri, haide! Se mjau pas shkru në tekstin. E, po unë jam ku më shkru. Për qërë ashtë rastësi, konga juj, po unë e kam ftu ditën e përurimit partiz, bashkë ata që kanë qitë atë kongën hojna të Kosovës. Kështu që edhe konga juj që në ka brilon. A bënë me orë më taknu aty? Po mre me shumë knaci. Me të listë e nëllë të në të në, bravo. Ka, ja pretë që kanë edhe diçka më të knu. Diçka, kini edhe diçka me knu për milajnë. Hajde. Gja si dush një moja, a dimiro David, ju? Ja, të ponit, pa, David. A ta bini dev, si kem? Po i bi ka pak. Haj, ta bini. Ja, ja, si bi, jo, zdi, zdi për i me. Ju, a? Ja. A në vish me posë që aty? Më shoj ti. Po zdi, valoj. Po asone, së nuk di për i me. Ju bini David në aksin? Ja. Që të dortë? Hajde.
me thonë partia jote ka ma e mira në rëdhin, ma lak nuk shkun. Dhoshtë zote... Që të më fe në Prishtinë, Komorant... Dhoshtë zote këta njerëz nuk zhgënien, që jënë zhgëny të njerëz tjerë, edhe me nasho pas taj, po une e divesh në diçka që deri sot se kam zhgëny fëmit e mi edhe se kam ju zhgëny as juve. Që si ju zhgënjej me ma bon... Me ma bon një kongë kështu, edhe pse na politikanë ta na i kena veç ftyrë s'kena. Po me ma bon një kongë që me mordë morë me dollë edhe para vojzën të mija. Falënderit shumë, ka më mundu që dë gjonë si për fëmit e mi si për juve.